Viti që lan pas u përmbyll me sukses dhe rezultate të treguara nga të gjithë ata që vijuan kurset në Qendrën Rajonale të Aftësimit Profesional. Drejtori i kësaj qendre tregoi kurset të cilat janë mbajtur të mbështetura nga projekti i COSVET 6. Pothuajse më se 50% të kësaj shifre, rreth 270 janë të trajnuar në qendër dhe 265-270 trajnime në kompani për profesionet e kërkuara nga punëkërkuesit. Kemi asistent administrativ, kontabilitet, saldues, elektroinstalues, ndërmarrësi dhe në qendrën mobile, gjithsesi në qendrën lëvizje Ndeçan, kemi administrim biznesit. Për këtë vit planifikohet ndërtimi i objektit të ri të qendrës nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale Pohoj Laha. Krahas ndërtimit të qendrës së re në Gjakovë, ne do thrasim bordin e këshillimit që këshillon për profesionet që ka nevojë tregu i punës. Aty participojnë të gjithë partnerët me interes. Do të thotë oda ekonomike, arsimi, pushteti lokal, OJQ, personat me aftësi të kufizuara dhe vetë këshilltarët e punësimit, cilët hulumtojnë në një masë të caktuar tregun e punës për kuadër dhe nevoja të reja. Sipas tij, gjatë vitit që shkoi janë trajnuar rreth 540 kursant në degë të ndryshme, ndërkohë që 35% të tyre kanë arritur të gjejnë vende pune pikërisht në kompanitë ku edhe kanë kryer praktikën.